Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi sërish së bashku, si çdo të mbrëmje këtu në studion e Adria Sport në rubrikën e përjafshme të tashme sportive. Sot kemi zgjedhur të flasim për basketbollin, duke marrë parasysh faktin që dy ekipet e qytetit të Durrësit të kanë fituar si ekipi i parë, ashtu edhe ekipi i Rive. Ekipi i parë fitoi me rezultatin e thellë në Vlorë me rezultatin 76-64 kundrejt Vlonjatëve, të cilët njihen për fanatizmin e tyre në fushën e vet, por gjithsesi edhe dy rezultatet e javës së 7 të kampionatit të kombëtar të basketbollit janë këto: Tirana Kamza 66-57, ndërkohë që Vllaznia fitoi përballë Partizanit në Shkodër me rezultatin e përgjithshëm 89-59 me 30 pikë diferencë. Ndërkohë që skuadra e Tiranës kryeson në kampionatin në këto 7 javë të para me 13 pikë, ndjekur nga Kamza dhe Vllaznia me nga 12 pikë, nga Teuta më pas në vendin e 4 me 10 pikë, me 9 pikë është Flamurtari i vendit 5 dhe Partizani i vendit 6 është vetëm me 7 pikë. Ndërkohë kam të ftuar në sot në studio për të diskutuar rreth temave të basketbollit, për çfarë është luajtur përgjatë kësaj jave, gjendjen aktuale të dy ekipeve, por edhe java e ardhshme e cila do të na pasojë me një ndeshje shumë bukur mes Teutës dhe Vllaznisë. Kam nderin dhe kënaqësinë të kem në studio sot trajnerin e parë të ekipit të Teutës, zotin Xhelal Kalaja. Xhelal, miqësërdhë dhe mirëmbrëma. Dhe trajnerin e ekipit të Rive, zotin Ferdinand të Hila. Ferdinand, përshëndetje dhe miqësërdhë në studion tonë. Zoti Kalaja, do të nisë me një pyetje të jetë të kuptueshme dhe e cila duhet nisë edhe këtë bisedë. Duhet të flasim pak për ndeshjen në Vlorë, fitohet përballë një kundërshtari tetë rezistent në fushën e tij. Si u paraqit skuadra e Teutës në atë përballje? Atëherë kjo ndeshje ishte me të vërtetë shumë e rëndësishme për ecurinë tonë në këtë kampionat, sepse janë rivalet direkt tonë për të arritë objektivin tonë që të kam thënë gjithmonë, është hyrjen në play-off. Të vish pas një ndeshje të mirë të luajtur me Tiranën dhe të kesh përpara një javë pak e tensionuar për vetë rëndësinë e kësaj ndeshje, ishte një javë jo thjesht, jo kaq e thjesht. Duke njohur të Flamurtarin që në fushën e vet është një skuadër e cila të krijon probleme, është një skuadër e cila lot në fushën e vet. Pra duke pas parasysh të gjithë këta faktor, gjithë cilit prej nesh në ngarkote një detyrë jashtëzakonisht madhe për shkuat edhe për të fituar. Alternativë tjetër për mua si trajner dhe si skuadër nuk kishte. Kështu që do shkoshim atë të bindur për të fituar dhe në një farë mënyrë u bë autokritik, pasi humbë me Tiranën në shtëpi, megjithëse u zhvillua një lojë shumë e fortë nga të dyja skuadrat dhe për më tepër që Tirana është edhe skuadra e cila kryeson tashmë tabelën e klasifikimit. Eksakt është kështu. Të themi një autokritik më duket pak ekscesive, por duke marrë parasysh pjesën e parë që nuk u lujt kundër Tiranës, arritëm që pjesën e dytë të rrezikoshim edhe të fitoshim. Ishte një gjë jashtëzakonisht e bukur dhe shumë emocionuese. Prapë edhe këtë ndeshje, në fund të ndeshjes e përcaktuan episodet. Megjithatë, të shënosh Tiranës për 20 minuta 56 pikë nuk është pak. Është me të vërtetë një rezultat i shkëlqyer dhe unë për këtë duhet falenderoj të gjithë djemët që dhanin maksimumin e mundshëm për të rikuperuar atë pjesë parë inekzistente që nuk kishte basketboll dhe për të dhënë një spektakël pjesën e dytë. Gjithmonë humja është humje, nuk i ban kënaqësi askujt. Megjithatë, të shënosh 84 pikë kundër Tiranës me një organizëm kaq të mirë nuk ka gjë apo. Ishte një ndeshje shumë e luftuar nga të dy krahët. Ishte një ndeshje shumë ishte e përgatitur mirë, pavarësisht se pjesë e parë nuk u demonstrua ajo që ne kishim punuar gjatë javës, sepse thatë, nuk arritën çuna të çliroshin nga emocionet e kësaj ndeshje. Por pjesa e dytë ato hyn me mentalitet tjetër në fushë, me dëshirë tjetër, me përkushtim tjetër, gjë që e realizuam. Thash, rrezikuam edhe fitosh. Ndërkohë që skuadra e Flamurtarit është një skuadër që është në tabelën e klasifikimit nën ekipin e Teutës. Por këto në shumë raste nuk kanë për këto përballje le të themi, të cilat janë nuk është se kanë shumë rëndësi, thonë ju. Rëndësi për sa i përket pikëve. Jo, di si është puna. Këto takime direkte me këto skuadër që janë o me pikë të barabarta me ne ose poshtë nesh kanë një rëndësi të veçantë. Se ti të humësh një ndeshje me rivalen direkte është sikur të humësh dy ndeshje. Prandaj kishte një rëndësi të jashtëzakonisht madhe kjo fitore në Vlorë për moralin e skuadrës, për ecurinë tonë dhe për më mirë me thënë
99% konfirmimin tonë në play-off. Është Flamurtari rivali direkt që do të luftojë me Teutën për një vend në play-off? Në letër kështu është, kurse në praktik nuk është, sepse ne kemi fituar të dy ndeshjet me to. Kështu që relativisht është një relativisht është më i dobët se Teuta. Aktualisht po. Nuk është në nivelin e Teutës apo jo? Aktualisht po, nuk është mirë me thënë një trajner një deklarim tillë, po aktualisht ne jemi më mirë se ato. Profesor, janë mbyllur faktikisht, është mbyllur faza e parë e kampionatit dhe kemi hyrë në fazën e dytë dhe pra ndeshja e Rallcis edhe me Tiranën ishte ndeshja e fazës së dytë. Cila prej këtyre skuadrave ka qenë skuadra më e vështirë për të përballur në fushën e lojës? Të them të drejtën, duke mos ju referuar rezultateve, për mua ndeshja më e vështirë ka qenë kjo me Tiranën në javën e kaluar. Duke mos ju përfshirë rezultateve, sepse në qofë se do t'i përfshim rezultateve, do t'kena parasysh rezultate me tjerën me Kamzin, kena mu me 15 pikë, që është një rezultat krejtësisht i rrem, Pra të që skuadra da në fushën e lojës? Pra të që duke i referua të saj që ne kemi dhe në fushën e lojës dhe skuadra që unë kam përbalu, ma fështira ka kënë kjo javë zjasht me tjerën. Si pare që të situata në kampin Dursak përse i përket dëmtimeve apo dhe gjendjes fizike të lojtarve? Falë Zotit... Kemi patur problemet e tila? Falë Zotit, sot nuk kena asë një të dëmtum... Fatmirësisht, nuk kena asë një të dëmtum gjanat vogla, në idhimje, në i gjanë kështu që... Të cilat pun t'i dhe rekuperohen, apo edhe të mund tjetë gacën për... Rekuperohen të gjithë... Për ndeshën e radhës. Besoj si të shtunën ku në Shkodër, do t'jemi komplet dhe... Shpresoj që t'bajmë një ndeshje akoma me të mirë. Sepse t'ash e dhe anë emocionale jenë shumë a shlirum, objektivi 99% më është i realizum, kështu që nuk ka asë një motiv që ne më shtim me Shkodrën, edhe me idejnë që të shima qune do t'jenë të binën që ne mund të fitoj me cilën dë skuadrë. Ndërkohë që java e pare kampionatit për ekipin e të rive, skuadra e Teutës fitoj me rezultatin 57-37 kundra i Vandersit, një skuadrë e cila u paraqit mirë për gjatë periodës e parë, po më pas në tre periodet e tjera, skuadra e Teutës ka qenë më dominante në fushën e lojës. Apo e zot Ila? Po, e vërtet. Faktikisht, ndryshimin e bën elementet që ka ekipit të rinë të Teutës, është një grup shumë i mirë, me elementet që spikasin, kundër ekipit kundërshtar, dhe këto krijuan diferencën në momentin e dy periodeve të fundit. Po pavarësisht që periodën e parë e njësën mirë dhe ekipi pati një blokat vogël, mendoj që ato janë emocionet e krijuar në ndeshja pare kampionatit dhe ndikojnë më shumë të kryetarët. Duke qenë të ri, nuk si ndeshja pare kampionatit, ndikoj ky fakt me fjalë që perioda parë pati këtë rezultat. Pati luhati letë. Një luhatja. Normalisht, si ndeshja pare kampionatit, emocionet bëjnë vetat. Ma si u shqirua nga kjo situatë, u krijua diferenca pasaj dy periodë dhe fundit. Kush, disa për lojtarëve spikatë, madhë janë edhe, ka dhe lojtarë të cilët luajnë për Teutën e parë, apo ja? Po. Si për shembull Skilja. Skilja. Jo vetëm Skilja, për janë dhe dy lojtarë tjerë, Kevin Taibi dhe Bruno, më falë, Bruno Taibi dhe Kevin, të dy lojtarë përveç Skilje, se dy me ekipin e parë. Skilje është një nga elementet që ndimon shumë ekipin e të rinjve, me eksperiencen që ka kryuar të ekipi parë, është një nga lojtarët që bjenë sy të të rinjë, po pavarësisht edhe lojtarëve tjerë që janë cilësorë. Kam përshtypje se ka ndikuar edhe aktivizimi ti në... Në pjesën e lojës. Në pjesën e lojës. Po, normalishe po, dha një ndikim shumë, shumë të mirë të ekipi, momentin që ekipi ishë në i moment vështirë që thamë për situatën e emocionet, e mori lojnë për Sibër dhe arriti realizoj 2-3 koshë dhe e qëroj ekipi në e gjëndje që ishte. Si do të funksionoj këtë sezon? Ndërkohë që është federata e ka ndarë në dy grupe, grupin A dhe grupin B, ku Teuta bën pjesë në grupin B. Po. Do përplasen, do ndeshën gjithë ndeshjet e grupit A dhe A me fjalë dhe grupi B do bëjë ndeshjet e veta dhe nga këto do dalin 4 ekipe në play-off.
4 ekipe nga grupi A dhe 4 ekipe nga grupi B, të cilat do ndeshen në fund duke bërë një play-off dhe të nxjerrin fituesin. Duke marrë parasysh edhe gjendjen e skuadrës, cilat janë synimet konkrete të ekipit të Teutës për të rinj? Objektivat që i kena vonë vetës është që të vlerësojmë çdo ndeshje që na del përpara. Të japim maksimumin e çdo ndeshje që të arrijmë sa më lart, grupin e kena të mirë. Jam optimist me ato djem që kam, edhe vetë djem kanë një kurajo shumë pallë për të sa më shumë përpara, por objektivi që kemi vonë vetës, mbar si ekip është çdo ndeshje që kemi përpara ta vlerësojmë në mënyrën maksimale, ta kalojmë dhe të vazhdojmë ndeshjen që kemi vënë. Ka diferenca skuadrat e tjera në këtë ligë dhe le të them të 18 vjeçarëve? Këte nuk e dim me të thonë drejtën për arsye sepse gjithë ekipet këtë vit kanë bërë ndryshime nga gjithë lojtarët, ndryshimi i moshave dhe pothuajse çdo ekip është rifeskuar. Dhe nuk dim mas si janë kundërshtarët, prandaj edhe ne do ta shohim çdo ndeshje në mënyrë maksimale. Zoti Ilash edhe duhet të kam përshtypjen e asistentit juaj sepse do zgjidhni një lojtar tek ai apo jo? Po, oh, avash me kohë, duke i parë, duke i seleksionuar, duke. Profesor, le të ngjelemi tek liga e parë e basketbollit, pra tek elita e tij. Është janë zhvilluar fazat e para e kampionatit, le të themi, por ndryshojnë objektivat e skuadrës të Utës nga ato çka ka patur skuadra në fillim të sezonit. Kemi ndryshime objektivash, duke marrë parasysh faktin e rezultateve të drejtanishme. Kam përshtypjen se për një skuadër të re janë rezultate vërtet vërtet kënaqshme. Shiko, Leoni, të ndryshoj objektivat në kursë është masë e natyrshme. Është masë e natyrshme sepse shifet ecuria e lojtarëve, shifet ecuria e skuadrës, shifet përkushtimi i lojtarëve për të kap sa më lart. Objektivat e mia si trajner, si shoqëri, si president, si gjithë stafi, është krejtë natyrshme që objektivat të ndrojnë. Në gjithate, unë për natyrë du të eci gjithë me kam në tokë. Nuk du të jem euforik, nuk du të jem aji që nuk duhet me kënë, por duke pa këtë ecuni, këto rezultate dhe kemi kënë aqë afër fitoreve me skuadrat mlaja, që janë tashma në elitën e basketbollit prej viteve e viteve që më vjen jashtë zakonisht keq që në njenën prej tyne nuk e kapme, por në qëllë se ne vazhdojmë të punojmë kështu dhe nuk kam as pikë dyshimi që do të vazhdojmë të punojmë kështu sepse kena të gjitha premisat për të vazhdojmë të punojmë kështu, gjatë kohët pastaj edhe objektivat ndrojnë. Cilat janë objektive, me kapë një vend matë në altë në klasifikim. Sigurisht, Sepse, ta kam thënë edhe njëherë tjetër, është shumë e rëndësishme të arrish në 4 vendet e para, po të arrish i dyti, e të mos arrish i katërti, është faktor i fushë që bën determinant për ecunin tënde. Dhe ne në qofë se në fund kampionatit nuk jene më i katërti, jene i dyti o i treti, ka shumë rëndësi. Këto pastaj, ma mirë t'ja lajmë kohë, sepse shifit edhe evolimit, skuadrë kanë fillu edhe më forcu, ja shkodrë ka marrë një ose dy, është në tratative marrë dhe dytin, një kratë dhe një malazes, kështu që bolvizin skuadrë, a vash me kohë, edhe ne di shka do të bëjmë. Po blejnë në tregu ndërkomtar, le të teme, po? Pikrisht. Profesor, si është, ju kini disa muaj që punoni me ekipin e Teutës, do të dhe mendimin tuaj si është gjendja e skuadrës krahasuar me fillimin e sezonit, aktualisht? Unë... është konsoliduar skuadra tashme, mund themi se kemi një skuadrë të konsoliduar? Unë them që për të konsoliduar 100% është hala shpejt për të thanë, por shof e cunin e djemve, shof nërshimit cilësore të këse cili djallë. Janë përshemë, po të marë thjeshtë, Kristin, shof një cunit e këtë djallë të mahnitshme. Pse them kështu, sepse këtë djallë ka pas ndeshje që ka marrë për 5 minuta, 3 personale, dhe kam keni detyrum të qojnë bankin. Dhe kur këtë djallë ka hynë fush, ka lanë maksimumin, si kur të kishtë e kënë gjatë gjithë kozën fush. Kjo dhe me thanë që këtë djallë ka një bagaj, ka një potencialitet i cili ta jep në gjdo kohë. Po kështu lojtarët e tjerë, gjithë cili prej tyne po napin, vazhdimisht më të mirën e tyne. Niko Thanë, për shemë, erdi nga ajo periud që muaj ato 10 ditë që ishte, është duke lujtja është zakonisht mirë, është duke rritë nga neshe në neshe, Marseli po është lojtari konsolidum, Ndreko është lojtari konsolidum, Ili
që edhe pse në shën tjetër nuk lujti, lujti mblon ato minuta që lujti, lujti shumë mirë, që i ekuilibruam, që lojtar që dha kontributin e tij për skuadrën. Dhe shoh gjithë cilë lojtar, edhe këto që për momentin kanë minuta të pak në fush, janë gjendje që avash avash të rikuperohen. Është rëndësishme që grupi të marrë edhe më tepër minuta në kampionat. Bravo, kështu që me kohë ato do marrin më shumë minuta dhe kjo gjithë secili. Por ka diçka që dhe lojtar duhet të kuptojnë, jo gjithë ndeshjet janë një lloj. Çdo ndeshje ka veçorinë e saj. Çfarë pikpamje? Në pikpamje, për shembull, në Vlorë sot pata një diskutim flesh me një lojtar që cili s'ka nevojë milionemen se këto i bëjnë analizën e ndeshjes, që ishte pak i pakënaqur për minutat e kohës që kishte ndaj në fush. Dhe unë duke diskutuar me te i thash, kjo ndeshje nuk ishte për ty, sepse unë doshe të lushe 300 km në orë. Me atë kondicion fizik që ti ke sot nuk më përgjishin ritmit të ndeshjes. Dhe unë qofse do të shkosh aty me fitu me vloni, ishte vetëm kjo, që unë me 2-3 pasime me konkludu. Dhe kështu ishte pregatit dhe ishte, dhe kështu u zhvillu ndeshje. Shqy që ti duke kuptosh se çdo ndeshje ka veqorin e vetë. Dhe unë duke lezu... Në një prendeshme nuk e gjen veten, apo? Bravo. Kjo është ideja. Dhe unë, si trener, duke lezu ndeshjen, vend dhe kuintetin fush. Dhe veprojnë edhe në fushë lojës me anë të rështimit të lojtarë. Cili do lojtarë, do të ketë vetëm një gjatë qartë, që unë jam këtu për të vlerësu gjithë se cilin për tyne, për të respektu gjithë se cilin dhe nuk kam preferenca për asë një loj lojtarit. Për asë një loj lojtarit. Kjo është diçka pozitive për një. Sepse unë qofë se kam preferenca, atëherë unë jam i dështu. Profesor, kaluam me sukses ekipin e flamurtarit dhe pikërisht me një fitore në transfert, por... Po përgatitemi tashmë për ndeshjen e radhës kundra Vllaznisë, e cila do të luhet në pallatin e sportit Ramazanjala të qytetit të Durrësit, pikërisht në përgjatë kësaj fundjave. Si po përgatitet kjo ndeshje në kuadër të kësaj përballje? Kjo ndeshje do të përgatitet në mënyrë aty më shumë mënrisht për të hyrë në fush tashmë për të kapë një nga këto ndeshje të rëndësishme. Edhe pse ato kanë marrë këtë lojtar, është një lojtar i mirë, lojtar me eksperiencë, etj. Po kjo në mentalitetin tonë nuk do të ndrojë në mënyrë absolute asgjë. Ne do të përgatisim ndeshjen ashtu siç e kemi përgatitur pa prezencën e tij. Është një lojtar më tepër për mua nuk ndron asgjë. Për mua nuk ndron asgjë sepse ndeshja do përgatitet ashtu siç është përgatitur për gjithë ndeshjet e tjera. Ku i tremë më tepër Vllaznisë? Cilat janë pikat e saj të forta? Ato kanë një qendër që ne e kemi pak vështirë për ta mbrojtur, sepse është shumë robust, është lojtar i mirë. Është lojtar që ka një zhvillim bajagit mirë. Mirë po të shofim, sepse kur hynë lojtarët e ri, ka herë prishin dhe ku i librin. I shalë shpresojmë që ky e prish pa ke ku i librin. Do të thurë është një kurët ka përshqit. Kështu që pa tjetër një kurët do të pregatitit nga naime. Profesor, janë luajtur 7 javë tashmë të kampionatit. Një pjesë e mirë kampionatit tashmë, le themi që është i zhvilluar. Teuta gjendet në vendin e 4 të klasifikimit me 10 pikë, duke lënë pas vetes Flamurtarin dhe Partizanin, dy skuadra të cilat sezonet e shkuara ka qenë skuadra elite. Po. Si do ta konsideroni ose vlersoni ecurinë e skuadrës deri në këtë në javën e 7 të kampionatit? Për mua si trener është një satisfaksion i madh dhe besoj edhe për të gjithë që Durrësi të vijë nga një kategori inferiore dhe të rrallitet në skuadra që hyn play-off. Për këtë është një sukses që i pamohushëm, nuk është nevoja me ba elogje vetvetes ose skuadrës. Kjo është merit e çuneve, nuk është merit e imja. Megjithatë, ti ju keni pjesën tuaj të meritës. Të faleminderit për komplimentin, po unë përpara vend lojtar, sepse ato janë instrumentet. Ju mund të keni një dirigjent normal të mirë në botë, kur instrumentat i bin janë i liv, i sa sol, kjo është atëherë nuk funksionon asgjë. Unë kolgo okazionin për me falendëruar djemt, cilët po punojnë shumë mirë. Janë afër meje, ndiqojnë, ndjekin gjitha këshillat e mia, punojmë dhe diskutojmë së bashkët për çdo gjë, kështu që besoj që jemi në një rrugë bajagi të mirë. Profesor, cila prej skuadrave mendoni se është ajo e cila mund të marrë edhe titullin kampion? Megjithëse shumë herët dhe skuadrat janë ende ngarë, por ta kam thënë dhe ta përsërisë, është një kampionat pak ndryshe nga të tjerë, letem, sepse skuadrat paka shumë janë gjithë të forcuara. Ja, po marrim vetëm këtë ndeshje në kësaj jave. Tirana, Kamza. Kamza shënon 57 pikë për 40 minuta me Tiranën, kurse ne i bëjmë Kamzës 56 pikë për 20 minuta. Çka mund të flasun? Kështu që ka ndeshje të cilat nuk kanë shpjegim, sepse po ta shohësh gjithë ato organikë të Kamzës, me gjithë ato lojtarë cilësorë, shënojnë 57 pikë për 40 minuta, më duket pak absurd.
të shënoju 28 pikë kundër Kamzit dhe pjesën e dytë, mas asaj pjesë kaq të keqe, të shënoj 56 pikë, dhe më thanë është. Por përsëris, kampionati është kaq një fitore të ndron gjithçka. Ja unë për shembull, me fitu kundër Shkodrës, më ndron gjithçka. Më ndron kryesisht në mentalitet, pastaj në rezultat. Kështu që janë neshje, të thush sot se kush e fiton kampionatin, është pak jo shpejt, po shumë shpejt. Sepse do ketë përforcime, do ketë lëvizje, do ketë mërkatë hapet, është hapën gjithmonë, kështu që është shumë shpejt, më thanë. Varet në kontingjenti që kanë skuadrat dhe në fund të kampionatit. Sepse... Rëndësishme për ne është, me këte kontingjet që kemi, të japim maksimumin e maksimumin. Të mos gabojmë aty ku nuk duhet me gabu, si për shembull një ndeshje mas dy javë me Partizanin, shkoj me gabu atje, do të ishte fatale për ne. Ne do të koncentrohemi për ndeshjet e tonë që janë detyrë me fitu, pastaj tjerat me luftu deri në fund, me hyrje besimin që do të fitojmë edhe këto. Cilat prej skuadrave janë ato që juve i keni si detyrim për të mundur? Dua të kuptoj pak a shumë edhe skuadrat të cilat janë Vlora dhe Partizani. Më të ekspozuara. Vlora dhe Partizani. Vlora dhe Partizani? Vlora dhe Partizani. Janë të skuadrat të cilat ne nuk do të gabojmë në mënyrë nuk do të gabojmë në mënyrë absolute. Ndërkohë që Vllaznia ka përshtypjen se është një skuadër e cila Vllaznia është skuadër. Bravo, është kjo që është, por ne kemi humbur 6 pikë mbrëmë Shkodër. Pse unë nuk do të hyj të fitoj në shtunën? Për çfarë? Edhe pse janë të forcu, ne do të luftojmë deri në sekondin e fundit. Tash i detyrë imja të bindë lojtarët dhe ato në vetë vete të bindën nga anë atyne që ne do të losim kundër Shkodër si të barabartë. Kjo do të ishte sfida jonë. Është krijuar ai mentaliteti tash në grup? Ai mentalitet tash ka filluar të krijohet. Sidomos mas neshit me Tiranën është kriju. Është kriju se sa skuadra sa vjen edhe konsolidohet, unifikohet më tepër edhe lojtarët me njëri tjetrin. Patjetër. Ja për shembull po shohim. Nuk e di ju do ta keni pa patjetër neshin e të shtunës në Vlorë për shembull, topi ka qarkulluar në mënyrë fantastike. Pikët janë shpërndarë në mënyrë fantastike, kanë shënuar të gjithë. Pak a shumë gjithë lojtarët. Të gjithë lojtarët sepse nëse mpërqendrohen tek dy lojtarë, shënimi i pikëve. Ja po shënoj nga 20 pikë, 50 pikë, nuk fiton kur. Nuk fiton kur. Duhet të jenë gjithë lojtarët. Duhet të jenë gjithë lojtarët që janë prezent në fushë të shënojnë. Dhe nëse këty pikë që shënon 76 pikë është i shpërndar në gjithë lojtarët që janë aktivizuar, atëherë ka difton që këtu skuadra është losin së bashkut, losin basketbol, topi shkon aty ku duhet më shku dhe qarkullimi i topit bën koshin. Dhe sulmi të Utës ka qenë, kam përshtypjen se ka qenë mirë në këto javët e fundit. Jo vetëm këto javë, të 7 javë, ne kemi mesatarën 76 pikë, 77 pikë për neshë. Që asnjë skuadër. Mesatarë shkëlqyer. Asnjë skuadër mesatarë shkëlqyer. Dhe kemi realizimin e gjujtjeve nga 3-46%. Është një përqindje europiane. 46% nga gjujtjet nga 3 është. Ne kemi disa lojtarë që provojnë atë distancë, profesor. Ne fatmirësisht kemi lojtarë që gjujnë nga 3 pishik, kanë përqindje shumë të lartë. Kanë gjujtje teknike, nga në teknike, janë model, dhe më thamë, kështu që ne do të shfrytëzojmë këtë armë. Zotë Ila, juve prisni dhe ju javën e dytë të kampionatit apo jas? Ju, si po e përgatisni këtë ndeshje? Me gjithë se s'kini shijuar akoma dhe fitoren e parë? Një fitoren e parë shijuam dhe e nisëm i hapë të mbarë kampionatin, i jep edhe një optimizëm më të malë të jemë dhe vjelë qëri. Që të kënë frutet, të njësi me fitore dhe kena fatin që kena këtë jave, kena pushim dhe javës tjetër po në Durrës me një ekip nga Tirana. Normalisht kena nxjerrur gabimet me neshin që lam pas. I keni evidentuar do gabimet, sepse dy periodet e para nuk ishin fort mira apo ja? Normalisht, dhe thamë në fillim dhe qaluam pak në sulm. Mbrojtje nuk ishim keq, kishe dhe gabime dhe veta mbrojtje, po sulmi qale gogja, nuk po realizoshim, nuk po na vinte koshi, edhe pse po e qarkulloshim topin. Trugullim të probleme që kaluam nga neshe parë, çdo neshe dhe ne apim sim për neshe që vim pas. Profesor, si mund të luaj edhe skilja të ekipit të rive? Në shfarë sensit? Është lojtari i cili aktivizohet tek juve. Po. Edhe si mund të losin në nej. Alo, skilja do të bajnë detyrën e vetë. Dhe cila është? Me lujt me të rriturit, me dhanë kontributin të këtë rriturit, aqë sa mundë, dhe me lujt e të rrit, mos me shku me idejnë që me bënë protagonist. Qo se shkon me idejnë me bënë protagonist,
aty ka bën Ram. Ai do të lose me gjithë shokët e tij si barabart mes barabartëve, sepse protagonizmi edhe në jetën private nuk ka asnjë gjë pozitive. Po tashmë kam përshtypje sepse kampionati i Rive do vazhdoj rregullisht, ndërkohë që edhe ekipi i parë vazhdon në Superligën, po nuk kena korrumbole. Do koordinoj koha? Nuk kena korrumbole. Në të njëjtën ditë për shkakun. Të rinjtë kanë ditën me ekipin e parë ka shumë. Ashtu. Doja të ndërryja pak të përgatitjen, më vjen ne kena e kena menduar me fjalë bashkë me ndim si ndim Ili Pashën që çdo ndeshje mos ta kena që një lojtar ta marrë përsipër lojën, po gjithmonë luajmë bashkë, gjithë grup. Çdo aksion, çdo sulm që do bëjmë çarkulloj topi dhe mos të dalim të marrim gjëra përsipër si lojtar me fjalë. Të një lojtar të marrë topin dhe të mundohet të realizojë vetë kushën. Gjithë do luajmë bashkë, vllai do mundohemi që çdo lojtar ta nxjerrim bosh çarkullimin e topit dhe funksionim sa më mirë, mos kena lojtar lider, po të mbështetemi te forca e grupit. Ky është mendimi dhe objektivi më vjen që ekipi ka. Ferdinand, ju vjedhni në një skem nga profesor Xhelali apo? Në sensin normalisht humorit e kam. Pse jo? Jo për të vjedhur. I duhet. I duhet sepse ato lojtar vinë pastaj tek unë. Kështu që ato detyrimisht do të njohin skenën atë. Sigurisht. Sepse ato dal nga dal, duke u rritur atje ku do të shkojnë? Do shkojnë te ekipi i parë. Pra në këtë qofse nuk kanë një linjë ekipi i parë me ekipin e trive. Se ku do të përqendrohemi? Pak a shumë të njëjtat skema. Pak a shumë sepse është ti obligosh të rritë në lujt me këtë skema të regula, është ashtë pak shpejt. Ashtë disiplin krejnë ndryshe? Disiplin krejnë ndryshe. Me gjitha ta, ato duhet e tyre ty në është që ti njofin. Êshtë e mira ta njofin skemen. Sa do që është e vështirë që me të rritë ta realizohë shkemen se fjeshtë morsha. Por që është detyrë. Êshtë e vështirë me të rritë apo? Jo, e vështirë, po të punosh nuk ka gjithë vështirë. Jo, është e vështirë, nuk është si ekipi parë që është disiplinuar, më me logikë. Nuk diskutojsh. Ka ekipi parë, lojtarët kanë eksperiencë, kanë shumë më të thjeshtë të marrin. Lojtarë që losin me vite e vite nuk kujtojnë asnjë skemë. Kjo ka ndodhur në Itali, nuk ta thonë në Shqipëri. Si ka mundësi kjo? Është lidhur gjithë me intelektin. Nuk ka asgjë absurde këtu. Sepse hyn fush, humbi s'dim se ku është. Kjo që harron gjithçka. Po ka ndryshuar pas basketbollit tani profesor. Ka evolim të jashtëzakonshëm, ka evolim të jashtëzakonshëm, kështu që do të rish kontakt gjithmonë, do të lexosh, do të studiosh. Se po është puna një ditë po e lesë tërvitet lën një javë. Kështu që edhe në trajner një ditë po nuk studiun lën një javë. Prishet zinxhiri atë. Zinxhiri. Kështu që është një punë vazhdimsi. Le të dalim edhe pak profesor tek skuadra e Vllaznisë, e cila do të përballet këtë fundjavë me Teutën në pallatin e sportit Ramazan Njala. Skuadra do fokusohet më tepër në repartin e sulmit apo do të jetë vigjilente në të gjitha drejtimet dhe temi e kam fjalë do ta synoj fitoren deri në minuta para, po do të veprohet në kuadër të manovrohet përgjatë lojës në bazë të raportit të zhvillimit lojës nga ekipi kundërshtar në ti kundër përgjigje me kaun tjetër. Atëherë, apo do të dalim ballë për ballë hapur dhe do të zhvillohet ndeshja? Ne do të hymë me idenë për të lujtë si i barabartë me to. Në qoftë se ti nuk hynë me këtë ide që me lujtë si i barabartë me cilin do që ke për para, atëherë, është e kotë me hynë fushë. Pastaj se si evolon loja, se si e lezojnë nga bankina, në neshen, janë gjana që më përkasin mu. Por ne, objektivi jonë është që këtë neshe, që tani ma jemi të shlirum nga çdo emocion, nga çdo, sepse thash, objektivi jonë është i realizum, ne të shi që në delë për detyrë, që me hynë fush, me lujt, atë të basketbol, si dina me lujt. Le të vilet edhe kontributi. Është fusha ajo që të regonë. Se mund kena, shpresojmë në Zotin që nuk e kena atë pjesë të parë si me Tiranën, po janë gjana që bajnë pjesë gjitha në sport, në jetën e përditshme. Pra ne në qovë se hymë fush, të koncentru që me lujt, ashtu si që dina me lujt, sepse kena demonstru që jemi duke lujt basketbol, unë nuk kam nëjë problem kush e di se qa.
kuptohet është skuadër më me këtë përforcime, më po nuk është ajo gjithçka. Ajo gjithçka që varet prej nesh, po ne gjaja parë që do të bëjmë për këtë neshë, do të mbrojmë më shumë se kur. Qofse dona me fitu, dhe qofse dona me sulmu mirë, duhet me luftu në mbrojtje që mos mi lanë asë një shtek aty. Pra mbrojtja është e rëpartë një cili do koncentrojtë që më tepër. Pa tjetë, se po nuk mbrojtje mirë, nuk sulmon kur mirë. Kur? Ajo që në anolli me Tiranën, mbrojtëm shumë keq pjesën e parë, nuk ishim që janë me sulmu. Pjesën e dy pëse në rojtë, se pëse në rojtë mbrojtja. Mbrojtëm ashtu si dina me mbrojtë dhe si kur dona me mbrojtë, pa sulmu me mirë. Profesor, në këto momente që ne ndodhim në kampionat, ju e prisni që Teuta të renditesh në javën e 7 me 10 pikë në vendin e 4-të? Të them të drejten, e prishe dhe nuk e prishe. Megjithatë duke parë punën e çunave, duke parë... Është një skuadër, le të themi se... Pikrisht. Po ndërhyr një skuadër e re, pikrisht. E cila një vit më parë luante në... Exact. Në kategorinë e parë. Eksakt, por ama duke parë punën që kena bërë, gjatë ditë që është ditën e parë që e ka marrë, dhe deri sot, të shenja ma i bindën se kur që kjo skuadrë e meriton këtë për. Ka nevoj skuadra për përforcimet të tjera gjatë? Ka nevoj. Ju kini thënë që do një pesh nëse nuk ka boj. Ke drejt, në është edhe në i më shumë. Edhe në i më shumë. Në është edhe, po me kotë shofë. Zotë Kala, e kini pikasju nga ndoj lojtar, atë peshin që ju kërkoni, që shumë kërkoni më sakit? Tu, sinqerisht, këtu nuk ka ma lojtar që janë të lirë. Në kampionatin kombëtar, në kampionatin kombëtar tonin. Janë të gjithë ato që më interesoshin, janë me skuadrat e tjera. Kështu që është pak e vështirë edhe për t'i gjetë, sepse kampionatet kanë filluar mërkatë, është nuk është krejtë thjesht, nuk është krejtë thjesht. Varet pastaj nga bazhet që keni në dispozicion, nga... po shpresojnë që përforcime do të ketë. Do të ketë përforcime. Do të ketë. Do të ketë tani afër apo? Do të ketë. Shpresojmë mjenarë se të ashtë më në fazë e parë. Më në fazë e parë? Më në fazë e parë, më në dhe kampionatet e tjera, atërë shikohën në Lëvizi. Të shofi. Nuk keni pikasur asnjë lojtarë dhe tani? Dhe të ashtë jo. Asë për për role tjera? Asë për role tjera. Ashtë e kompletuar skuadra në... Këtu është e kompletume. E kompletume deri një farmase, nuk mund të thush kur... Sepse çdo skuadër ka nevojë dhe skuadrat e mëdhaja ka nevojë për përforcime. Nuk mund të thush që është kompletume. Por me këto që kena, jenë duke punu shumë mirë. Me këto që kemi, jenë duke punu shumë mirë. Sepse djemë thash, janë prezent në do stërvitje, stërvitin me impenjim, nuk kam asë një ankes nga në aty. Edhe ata, kam përshtimë se janë të knaqë me cërinë e deri tani shumë pa? Besoj se po, me gjithë dhe duhet mi pyta to. Ndërkoj që në shkallë të Palatit të Sportit Ramazan Jala, në ndeshja, nga java parë në javën e dytë apo në javën e tretë, dhe më pas kemi pa një publik të lartë në numër. Sidomos në ndeshje me Tiranën, kur shifshe në ndeshje në televizor, shifshe njerëz edhe pa fanela, duke bërë një tifo që me të vërtetë më pak. Që tifozeria në shkallë të Palatit Sportit mungon të prej vitesh në qytetin e Durrësit. Atëherë unë gjej rastin t'i falenderoj gjithë këto tifozë që me të vërtetë janë duke shtu numrin, po janë prezent, janë edhe bëjnë tifo. Të vërtetë nuk është se vinë Palat aty për të kalu dy orë, po vinë në tallat për të mbështetë skuadrën për të bënë me të vërtetë tifo. Ta përsëris kur shihshe njerëz pakën atyre duke bënë tifo në kamp, duke të krijon emocione, sepse tifozi është lojtari i qartë në fushë. Dhe unë kërkoj këtë javë të kemi sa më shumë. Kam përshtypjen se nuk do të mungojnë sepse skuadra besoj se po. Mbi të gjitha po ecën me merit, me le të themi të kënaqshme, po i dhe thapat një nga një. Nuk është se nuk po prodhon apo ja. Besoj se pa. Kjo është, ta kam thënë edhe një herë tjetër, janë rezultatet ato që bin publikun. Ne në qofë se do të humbim, kush vjen me pa një neshje, nuk të krijon asnjë satisfaksion. Pavarësisht se skuadra mund të luajë. Pavarësisht se skuadra, po në fundit publiku do ato 2 pikë. Është në masë normale. Për këtë unë besoj që shtunë do të ketë njerëz që të na mbështesin dhe kërkoj ndihmën e tyre sepse është shumë e rëndësishme kjo neshje. Profesor, kemi mbritur, kam përshtypje në fund të emisionit tonë, nëse s'ke diçka për të shtuar? Jo, nuk kam asgjë tjetër për shtuar, vetëm se të besojmë në vetë vete, të besojmë në vetë vete, të jena ma të bindur për këte që jena duke bërë. E bëjthiri edhe qunave, të kenë ato ma shumë besim të këtë vetëja. Të jenë ma të vendosën, sepse nuk ka asgjë që nuk arrijë. Si po e presin ata këtë përballje? A këtë përballje presin kështu. Me shumë entuziazëm besoj.
ta shohim edhe sonte në analizën e ndeshjes, por besoj se janë të kariku. Përmendet fjala Akmarin në grup? Ja, kja ja, kja ja, kja ja. Kja ja, është, vjen vetë vetë jo, por nuk e shprej. Profesor, faleminderit që u kanë studiu, faleminderit Ferdinand, faleminderit dhe juve të nderuar teleshikues që na ndoqët në emisionin ton të përjashëm Adria Sport. Ju përshëndesim, natën e mirë dhe miru takofshim të në ardhshme.